Ashtu si gara për titull edhe këtë sezon, gara për mbijetesë është shpuajshe fort. Për momentin, tre ekipe, Skënderbeu, Egnatia dhe Kastrioti, janë në garë për të siguruar një vend në fazën play-off. Nga një skuadër me pretendime të mëdha, ku shpesh takohet dhe Europa, Egnatia bën dhe njëherë llogarit pasi askur e Ramadani nuk ka asnjë efekt. Me 3-1 erë në stol Rrugëzhinasit posuan humbin e dy tradhazi, promotej për ndaj një rivali direkt si Kastrioti. Ekipi i Ndrejut siguroi një 3 pikësh të ardh fal fitores minimale 1-0. Pavarësisht fitores, Kastrioti mbetet në vendin e fundit në kuotën e 8 pikëve, 3 më pak se Egnatia dhe Skënderbeu. Korçarët dukshëm kanë diçka më shumë se dy ekipet e tjera në këtë pikë të sezonit, ndërsa gara pritet të jetë fort deri në fund për të siguruar të paktën zonën play-off.